dhe kur ka bërtit e a, unë e gjithë dëmjë dha paloma ju banë, nuk më është dëmjë dha paloma. Në gjazi momente. Edhe në qatë momente kuptum që ma mirë është me kesh, sëso me vazhdu me kojë. Qek, më s'harrojmë, ajo kolegja, të në kohë, nga ka furnizu me ato paloma të lakta. Dëmë thënë, sa erë kemi pas nevoj mi fshi dur, ta e nga kalon paloma. Edhe s'ka buzë. E falimerojmë kolegja. Edhe nga në gosë që më për ato paloma, se gjithë qonë të mplot, të i thonë ti gjithë qonë të mplot për ki. Ash kur reagoja, ajo ke bashkë momentin, ma të keqë su dashti që aty me thonë që po t'jepi palom, ta një këta keshën. Uve që di ju, asë njësë kështë paloma veç ajo, ha? Jo bre, që atë ditë për fatë. Jo bre, asë i ditë, tash nuk të levizi këkun pa paloma, i lashtë nëjse për qonë. Së da ditë halo pa paloma. Se s'po t'jepi njerëzit gjithë. Jo. Veç në Shqipni, në Masudoni, pak problem është me kërku paloma. Që të ishën këtë mërishë. Që ishe guptojnë? Ashtash. Shambull me ljup në Shqipni, palom. Qa në nënkuptojnë? Fredi që tjetë. Antigon. Paloma, spedi që të bërë. Do vetë për psikoanalizë, dishtë. Qa me teoritë freudionë. A që letë, anë, i sa në spedi qërshë. Ata e ka një shpreje me u palu me dëmek, me bu seksa, diçka shtë shpreja që ata përtorin. Tani, palom është me dëmek të mu. Po tash ma kujtove një vëjtë në rapsë. Nëse ka lëto që tash. Dhe i se përbuna viral. Edhe që si senet në dyta ma ndaj s'po ka kuptim se, përdim po je psikologe, po dësh pak me... Se me dëmek psikologë nuk bojnë, a ki fmi antikon? Po, a duke. Kvejt bërë në mi. Batariu, batariu. Këtë vjeta ki paloma. Kam paloma. Sleta. Okej, Urtina? Po, vëdiki. Se, këta e një. A je urtë që shtë në zjani? Po, edhe një një. Se të mos, nëse njëse me prej emisionit fundit kërë kanë qenë kjo ekipa këto, pa mu, unë e këmë përcjellë për mes televizionit edhe për kundra zi që nuk shikoj shumë, nuk kam edhe ko, edhe rëthona që ashtu i kam qaqë pështira që më do këtë, s'pa këtë televizor nuk dhezi, nështë ta shikojmë diqka kështu. Nështë ta televizor nuk shyrë, veç me sigurit ndodhin gjana që sharrake njetë. Gjona që shërroke po, po emisionin këtu desha më ndërli dhe kom pas po pas një kohë që s'kom dhejës televizore, kom pas dhejës për veçkesh mi po këta. Edhe jom pas knoq, edhe jom pas knoq dherim pun me këtë emision. Kam pas nevoj, ta se. E sot kërëm... Vrejka shë. Nështë edhe një fra energjin e të në që në faktë është e tilë në këto takime tona që i kena. Kështu që sot kërë... Ke ideja une me orë këtu, është ju më do këtu në spërkasë, ja që puna në është ta e forem, nëse është me kalzu fore, dhe pse kështu në shoqni më pëlqen me kap biseda ku shpërndojmë në sen qesharake, pozitive. Po jo që kujtoj une shumë vica dhe me thonë une tash e di një dhe kom me servu që tash. Edhe pse nëse është nevoja në ndërku, gjeta diçka. Gjeta diçka, Barceleta po, ama kështu diçka që t'ka ndodhë ty që një këndoha me neve. Ashtu ka ma shumë. E? Ashtu ka ma shumë, po... është kjo alesa është në janë njësë të regu. Jo, ti që dënë, të razim javën tjetër. Që dënë ti. Në gjërta. është do është më më tirë, mas pari me ato. E tani me orë në misin e kolegëve dhe mu rezervu pak. Mu më kujtu një historie. Unë është interesant qëto storjet ma fani. I kam dyqysh në atë periudhe në studime për kërëm konë. Ti ke studiu në Tetova, po? Edhe tash, une studesha në Tetovë dhe kur vesha knej në Prishtinë, nëse në Kosovë, unë alë shani natë në Prishtinë, si këm pas krejtë shëqninë kësajde, dhe tani shkoj shani stagë, edhe u këthesha apet në Prishtinë, edhe apet për Tetovë. Edhe një herë e lash një takim me një ishtë cimerë, sa e pak përfundu ishë generatë ma e vjetër, edhe tha kur të mbrishë në Prishtinë, tha ndalu të rrethi me flamurë, aty tha dhe vitë marë. Edhe une kur zbrit ato e rrugës edhe po vjen tash i keni parasysh ta taksit ilegal që jënë konë në herët, edhe tash po vjen një, edhe unë spedi këto, qëshësht, edhe po ma bën një kështu, edhe unë veç që abona me dorë ati taksis, unë se dita, edhe tu me ndu zash në alu mëre, tash një ofti, kush një ofti mu, edhe unë dola pe pres, edhe kur po vjen ajcimeri me kerë, edhe aj po ma bën kështu, edhe unë hypan kerë, edhe pi thash, hej, thash, e qaj e që ma bënë, tha, katërsh, jo për break deal-it, anej,
Aha, thashe në, a herët ma boni një qështë, thashe një bona me shme dhe, thashe me në shumë një. Përshëndet e përshëndet, a me ka të mgjishta. Ani ma boni mësova këtë sanë. Ani të dësh, pis. Ishtë në ali i ri. Po. Asës ja ke bosi dreni coku më si në rrëth. Më së ngucë arbrin. Jo, na kena bolafës. Na në arbrin ngucë, më gjekë. Më së ngucë, si mi morë vesh. Si në morë vesh. Kjo jashtë të regjistre. Po veç të kalzove që e më rëdzuone. Antigon, që që ki burin, apo... A i keni ndrejqë mardonjet prej para 2 vjetëve që e pa të bohorë, që pa të kalzu që s'ka për të? A i keni atë ka për anu të ashtë apo flani bashkë? Gjek, vëshdi me thonë diçka që prej atë heshet, burri shumë rezervohet ndaj meje se thotë me ty nuk e me të kur gjë me forë. Krek për kalzona. Se ti kej televizor për të e për kalzona. Shtu që ma ke po shirin.